Qeveria shqiptare do të nisë negociatat me Çezin në Çeki për zgjidhur mosmarrveshjet e krijuar nga largimi i kompanisë nga Shqipëria. Pas paralajmërimeve të Ministrit të Energjisë për fillimin e bisedimeve dhe përgjigjes nga kompania Çez, Këshilli i Ministrave ka vendosur sot ngritjen e grupit të punës për bisedime. Ai do të jetë i përbërë nga Ministri i Energjisë dhe Industrisë me përbërje përfaqësues të Kryeministrisë, të Ministrisë së Financave, Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, Tregtisë dhe Sipërmarrjes dhe Avokaturës së Shtetit. Pak ditë më parë nëpërmjet një deklarate publike për mediat, zëdhënësja e Çezit në Çeki, Barbora Pulpanova, deklaron se pala çeke tregohet e gatshme që të ulet në negociata me qeverinë e re të kryeministrit Edi Rama. Sipas Çez, ata janë të gatshëm për të tërhequr nga arbitrazhi që mund të penalizojë Shqipërinë me 200 milion euro gjob, një kosto që e lartë për buxhetin e rast kapitur të vendit tonë. Çez u tregua e hapur për bisedime me Shqipërinë, por nuk dha detaje apo një datë fikse për nisjen e këtyre negociatave. Ndërkohë, zëdhënësja e Çez në Çeki, Barbora Pulpanova, nuk la pa hedhur akuza edhe në drejtim të qeverisë Berisha. Sipas saj, Çez ka investuar në Shqipëri mbi 100 milion euro, ndërsa shteti shqiptar i hoqi licencë duke i konfiskuar dhe pasuritë.